Ministri i punëve të jashtme të Serbisë Marko Gjuri, që ka bërë ditur se gjykata kushtetuese e Kosovës nuk ka arritur siguroi shumicën e nevojshme prej 2/3 për antarësim në Asociacionin Evropian të Gjykatave Kushtetuese, duke treguar se gjykata kushtetuese e Serbisë së bashku me qeverinë Serbisë ja doli shtë pengonte atë synim. A i tha gjithashtu se votimi për rezolutën në Srebrenicë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara është i rëndësishëm për Serbinë dhe për çështjen e Kosovës, dhe duke komentuar statusin e antarit të asociuar të Kosovës në NATO, Gjuriç u shpreh se është dërguar një sinjal i keq dhe se regjimi Albin Kurtit, siç tha ai, u shpërblye për shkeljen imorale të gjitha të drejtave të serbëve në Kosovë. Duke folur për votimin e rezolutës për Srebrenicën në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, Gjuriç e tha se 107 vendet që ishin në një farë mënyrë nën në Serbisë për një temë kaq të vështirë, japin vlerë shtesë me faktin se në të ardhmen kushdo që mendon të lëvizë kundër Serbisë do të duhet ta mendoj dy herë. Sipas tij, Ministria e Jashtme serbe është duke bërë një analizë dhe tashmë i ka një pasqyrë të qartë për se cilin vend se si është arritur çdo votë. Duke komentuar faktin se Kuvendi i Kosovës ka marrë statusin antarit të asociuar në Asamblenë Parlamentare të NATO-s, Gjuri saksoi se ka dallim në mes asaj çfarë është arritur nga Prishtina dhe ndërsimit plot në aleancë, se ky status nuk përfshin detyrim ligjor të antarëve të tjerë të ndërhyjnë ushtarakisht. Duke komentuar reagimet nga Bosnia dhe Hercegovina për luftën e Serbisë në OKB, lidhur me rezolutën për Srebrenicën, Gjuriç deklaroi se ata tregojnë gjithashtu se rezoluta ka përjetuar falimentim të plot. Rezoluta për Srebrenicën i dha Serbisë mundësinë që të ndërmarrë veprime dhe të nxjerrë në dritë të vërtetën. Për vuajtjen e viktimave serbe, tha Gjuriç, edhe shtoi se kjo është pjesë e përpjekjes për të nxjerrë atë të vërtetë në dritën e publikut ndërkombëtar.